Na? A to što vam je kukto? A te sa što ktorihto? A? O što od ktorihto? Hajde ali ja. Hajde ču. Heći ja to, heći. Heći ja to se do trenirka da je bro. Heći ja to pjatuj, heći. Heći kret, heći. Heći ali ja, heći. Lato, heći. Heći lato. Heći, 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 heći. Heći lato. Ča što heći? Či taš kemi ti do teša tre, ali? Džuj. Pošli gur. A? Kuca tam? Lijecate, lijecate. Lijecate. Hajde ali ja, ču. Leto, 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 leto se. Kret lijecate. Ču, hajde. Lije rado ćete. A, ča što? Hajde ali ja. Hajde, ču pak, hajde. Hajde ali ja. Hajde del pak. Hajde. Hajde ali. Hajde, hajde. Hajde kada. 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 Hajde Behram. Ja, mumeš, mumeš kao dan. Pa mre, mre, mre. Hajde. Viš kap ja kum, bre, štu ja kum, pa. Ma si jemi dunze. Hajde Behram, kad ovdje dete dira, če sem kjer. Kad ovdje. Behram, ma su, kap imen te dan. Na. Ama duran. Hajde Behram. Ali, ali. Hajde, taj se. Hinde se. Hinde se. Hinde se. Hinde Ja sam put, ja. Hajde Bani Behram. Hajde. Hajde Bani Behram, opa, hajde mašallah, opa. Hajde, bravo. Bravo, hajde mašallah, hajde da se mi je. Hajde kad ovdje dejte dira, ta nekto čisom. Pa če to, šta mi se spi ja hekni? De, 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 de. Kupa, ja sam izra. Hajde, hajde, hajde. Hajde, mirin, hajde. Ja, mina, mina. Četre muši da pijaš. Četre? Četre muši da pijaš. Ina ma cun špitre. Ne špitre, tako je maru, ča ti je. Himo knoć. Ja ti je već prinjaš ti to. Ja, jes, jes. Jes me sad ba. Mi će se bolj mate u hiji. Četre muši. Hajde, Behram, hajde. Ja, Behram je. Četra moj, ti će džašt mu jaj. A ča taj rahatun? Ja mi rahatun. Hajde, hajde. Ti mi ši zid. Ha? A ti mi ši zid. Hajde se talom nje tri, nje tri talom. Hajde se talom nje tri. Behram, krepi namak nje. Hajde, hajde. Hajde, Behram, čeki, rite diraš, Behram. Hajde, pa čiš sam kjer, ali... Kako je performance? Sve. Sve. Ja, ićmo suto, hajde se. Hajde se slišujem, ja, slišujem. Hajde se slišujem na, ićmo suto. Mal prat u Jan, hé? Mal prat u Jan, hé? Tje toch is dat voor ons vroeger. Apa moe rebe aram? Apa moe ren? Paris is te pak te ba. Ai meer? Ah, taas po schoen, Matea, taas kie me ba ma meer.
Tu ka shnu shkolla? E dy, e dyshi. Ah, ok. E dyshi. Jem bo para ti pa dhena. Ok. Pa dhena bo para ti, e bo e të kryt. E ta shku me u do të do të mbram. A, ne. Ku me pëmbram. Që rrëngë e ku ku. Nuk di që jam e. A të shtu një hafiljate. Ja, bari, hine. Hine. Po të njësë të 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 Kemë të qutë e mjeko, kemë të qyra të ku je po operacione. Në shëshë i bërë. Tash, ku e nisë? Për me të vejtë. Qa me bua ti? Me në shpi të rejtë. Të pja e. Të shpja e. Hajde për hajrë. A e gëzu? Hapa, hapa. Për hajrë. A e gëzu, a e gëzu? Hapa. Hajde të një tjepi të rejtë ka tatja, hajde. A të agimi për qenë. Të agimi, po. Të agimi, bashk jo. Hajde. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.